Shkëndia siguroi kualifikimin në raundin e tretë kualifikues të UEFA Conference Liga. Pasi në stadiumin në Shkup, mposhti Bravon e Slovenisë me rezultat 3-1, duke përmbysur disavantazhin për një goli 2-1 nga ndeshja e parë në Sloveni. Kujtëzinjët dominuan takimin që nga minuta e parë, por ishin mysafir ata që kaluan e përsi në minutën e 17 me golin e Jovan Stankovicit. Shkëndia barazoi shifrat 1-1 në minutën e 36 me autogolin e Jovan Gasper. Në pjesën e dytë, Shkëndia nisi më fuqishëm, përkrahur dhe dinjësisht nga tifozët e pranishëm dhe sidomos pas inkuadrimit në lojë të Endrit Krasniqit e më pas edhe të Marko Gjeorgjevskit, vazhdoi me ritëm të lartë dhe në minutën e 50 të Almir Kryeziu realizoi me kokë pas asistimit të Tambës, duke përmbysur rezultatin në 2-1, ndërsa goli i kualifikimit erdhi në minutën e 88 kur Marko Gjeorgjevski shënoi golin e parë me fanellën kuqezi dhe vulosi fitoren 3-1 dhe kualifikimin në raundin tjetër. Pas këtij suksesi, trajneri Artim Pollozhani dha analizat e tij mbi lojën, manovrën taktike dhe qasjen e skuadrës. Unë mendoj që ishte një ndeshje e rëndësishme, por që e manovruar jashtëzakonisht mirë nga lojtarët tonë. Dhe për këtë du t'i përgëzoj lojtarët, sepse është merita atyre. Nuk ishte e lehtë nga fakti që kishim një kundërshtar që rrit në bllokun e dytë dhe pret për tranzicione pozitive. Këtë në armë të fortë atyre, unë mendoj që e eliminum në aspektin e asaj që kishim tranzicionet forta negative, kështu që dolem praktikisht tek ndeshja jonë dhe unë mendoj që kjo është merit plotësisht e futbollistave. Trajneri ka falenderuar edhe mbi 7.000 tifozët e pranishëm në tribunat e stadiumit për përkrahjen dinjitoze, duke u bërë pjesë e këtij suksesi të madh për simbolin e futbollit shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Duke u bazuar ke pyetja jote, unë du t'i falenderoj të gjithë ato që ishin pranishëm sot, të gjithë ato që na mbështetjen, patjetër ballistët, sepse ato unë përmenda dhe dje janë gati çdo ndeshje, por kjo pjesa tjetër na ka mbështet jashtëzakonisht shumë. Edhe domethënë ne ajo që na ngjelet ne është që t'u është problem praktikisht me ndeshjet bukura. Tani ajo çështja e këtyre biletave pa pagesë, mendoj që nuk takon mua, klubi ka bërë një gest të mrekullueshëm, shpresoj që të vazhdoj, është kohë festash, është kohë pushimesh, por që prezenca ishte e kënaqshme, duke pas parasysh edhe është larg nga Tetova, por që unë e thash edhe dje përsëris edhe sot që Shkëndia nuk ka vetëm Tetov, ka edhe qytete të tjera tifoz. Me këtë sukses, Shkëndia vazhdon rrugëtimin evropian dhe në raundin e tretë kualifikues të UEFA Conference Liga. Do të përballet me Hibernianin e Skocisë. Ndeshja e parë zhvillohet në Edinburgh më 6 gusht me fillim në ora 19, ndërsa ajo kthyese më 13 gusht në Shkup me fillim në ora 19.